Bukë e kripe zemër. Iliri e feston kështu fitoren e çmimit të madh, 100.000 euro. Balerini Ilir Shaqiri fiku mbrëmje fundi dritat e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, duke rrëmbyer edhe çmimin e madh prej 100.000 eurosh. Gara përfundoi me emocione të bukura e fest në studio. Ndërsa më vonë të gjithë ish banorët e dhe produksioni u futën edhe njëherë në shtëpinë Big Brother VIP për të kaluar momente të bukura me njëri tjetrin. Tek sa publiku u nda në dy pjesë, ata që bënin tifo për Ilirin dhe ata që bënin për Donaldin, ish konkurentët në studio treguan se para fitores emrat e personit që donin që të rrëmbente këtë çmim. Sebjani ishte ndër personat i cili që në fillim të rrugëtimit të ti kam bështetur Ilirin, të cilin tashme quan vëlla dhe ka pritur me krahapur pas daljes. Së bashku me bashkëshorten e Ilirit dhe disa miqtë të tjerë, ata janë mbledhur për të festuar fare thjesht pas mbrëmjes magjike. Bukë, djath kripe zemër, është prehur Iliri në videon e publikuar nga Sabiani, ku shihen të lodhur nga nata e gjatë, por gjithashtu të emocionuar pa fund. Djemt janë shprehur më herët se miqësia e tyre do të vazhdoj edhe pas përfundimit të formatit, pasi tashmë e konsideroj njëri tjetrin një familje.